Antari kryesis së Lëvizjes Socialiste për Integrim Agron Çela mori pjesë në festimet e Zojës Ruzare të Trieshit, një festë kjo e banorëve të Malësisë së Madhe për tej kufirit në trevat shqiptare të Malit të Zi. Ftesa e veçantë erdhi nga Tuzi, nga Nikol Gega, një nga politikanët shqiptar më të njohur të Malit të Zi. Çela u ka përcjell urimet për këtë festë banorëve të kësaj treve shqiptare, duke i falendëruar një herësh për mikpritjen e treguar. Ishte një festë e zakonshme, miq edhe me një Zotni që i hapë derën për çdo qytetar, po jo vetëm Tuzian, por edhe Shkodran. Unë u kënaqa, kalova momentet jashtëzakonshme, çastet këndshme, bisedume, diskutume, problemet edhe Shkodrës, por njëkohësisht edhe problematikat e Tuzit, por ne bashkojmë gjithmonë një pikë me flamurin kombëtar që na bashkon me gjuhën tonë, që s'ka burnalet me eda, dhe vlerësoj maksimum këtë familje. Politikani Gega, duke përshënditur për këtë vizit, theksoi se me Agron Çelën u bisedua edhe për kontributin e përbashkët që duhet të japin për forcimin e lidhjeve mes kësaj treve të Malësisë dhe qytetit të Shkodrës. Malështin e festës Zojës së Trieshit e rritin e veçantiele, miku im, jo vetëm deputeti dhe afaristi i shqyur, jo vetëm në treven e Shqipërisë, por shumë edhe me gjerë, Agron Çela, ishi edhe ju prezent, një mik imi, njeri shumë i dalluar dhe i çmuar në treven e Malësisë, ishin shumë miq, por shumë isha i kënaqur dhe i respektuar edhe si edhe mënyrë familare, edhe mënyrë personale prezencë Agron Çelës, meqense edhe njerëzit të cilët ishin njerëz modest, të profilet të ndryshme, por konkretisht edhe kryesisht intelektual të lartë, ishin të kënaqur me prezencën e Agronit, i cili u tregua vërtet edhe pse një rang i lartë, si i afarizmit, ashtu edhe i politikës, ishte shumë i afërt me të. Edhe atë çka tha Agron Çela, mirë është se së bashku, edhe ne të dy, si politicienta, por edhe dy trevat, Malësi e Madhe, Bashkia Shkodrës, edhe Tuzit, të ketë rastet të shumëta në Malësi, jo vetëm gjatë Zojës së Trieshit, po edhe rastet të solemniteteve të ndryshme, po pse jo edhe të vizitojnë ne festat e Bajramit, festat e ndryshme të feve, tri feve në Shkodrë, si kurse egzistojnë edhe tek ne tri fenat, ashtu edhe në festat tradicionale të Malësisë, në Zojën e Grucë, Lëshnjonit. Treva shqiptare Malësisë së Madhe për tej kufirit në Malë të Zi ka disa festa lokale dhe fetare, mes të cilave dhe ajo e Zojës Ruzare të Trieshit. Pavarësisht përkatësive të ndryshme fetare, këto festa i kanë shërbyer dhe i shërben krijimit të një atmosfere të gëzueshme dhe forcimit të unitetit mes të gjithë banorëve të kësaj treve.